Ky autobus të dielën u nis nga Prishtina për në Austri, por nuk arriti më larkë se në vend kalimin kufitor me Serbinë Merdore. Aty u ndalua nga një siti antikontrabande doganës. Në tri qanta që ishin vendosur në bagazhin automjetit u gjet një sasi e konsiderueshme narkotikëve. Autobusi është dalë bram rreth orës 22, pas kontrollës që lënë kanë ushtruar oficerët doganor, janë gjetë tek dy zmadhuese zëri dhe një klim apo air condition, janë gjetë afër 12 kg substanca narkotike. E në këtë rast u bashkuan edhe një siti antidrogi policisë për të kryer hetimet. Për të kontrolluar në detaje dhe forenzikat e mbledh dëshmitë e nevojshme, autobusi u dërguar në terminalin doganor në Merdar. Në këtë rast, kjo ka qenë një kontroll rutinor e cila është zbatuar u kundrejt gjitha autobusave apo linjave tjera. Derisa mjeti i cili kanë qenë duke u transportu këto, është ndaluar përkohësisht dhe është vendosur te terminalin doganor. Televizioni ka kontaktuar edhe zyrtarët e Agjencisë Turistike Kosovare në kuadër të së cilës operon autobusi. Pronari i këtij biznesi i tha Klanit se këtë punë u kanë lënë në dorë organeve të hetuesisë. Ndërkohë nga Prokuroria Themelore e Prishtinës ka njoftuar se ende nuk ka ndonjë person të arrestuar. Hetuesit po dyshojnë se një pasager mund t'i ketë futur në valigje pakot me lëndë narkotike, por nuk ka ndonjë dyshim për drejtuesit apo pronarët e autobusit.